Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të Channel One, për diskutuar me mua sonte për 30 minuta, kam kënaqësinë të kem të ftuar kreun e PSV 91, zotin Petro Kolçi. Mirëmbrëma, mirëseri zoti Kolçi. Mirëmbrëma, mirëseri gjeta. Zoti Kolçi, jo vetëm unë jam koshente, është pak për të thënë, për të bërë një analizë, por gjithsesi nisur edhe nga polemikat që kanë ngjallur, si u duket ecuria deri tanishme e qeverisë Rama, ato pak ditë që ajo ka funksionuar, ato pak mbledhje që ka bërë, një kod etike që kanë ngjallur debate. Është normale që në një ambient politik pluralist të ketë gjithmonë debate. Nga njerë dhe për gjëra që nuk është nevojshme që të kenë debat. Por mendoj se është vërtet shumë herët për të bërë vlerësime, po them, substanciale për një qeveri, kur ka që pak ditë dhe nga na tjetër ka qëlluar dhe fakti që kryeministri ka qenë për një kohë gjatë jashtë shtetit me këtë vizitën në Shtetet Bashkuara të Amerikës, për shkak të sesionit normal që ka OKB-ja. Dhe kjo, si thua, e ka ulur ndoshta pak iniciativën e vendimarrjes në qeveri, kështu që unë besoj nga java tjetër mund të ketë zhvillime më intensive në drejtim të vendimarrjes të propozimit projekt ligjeve drejt kuvendit e të tjera. Po, gjithsesi, unë mendoj që është një fillim i mbar. Duket se përgjithsisht në publik ka rënë sy, po them, bërja disa gjeste, por mendoj se janë hapa pozitiv. Edhe ajo, për mua është shumë pozitive që ambienti i spitalit qendror të Shqipërisë është duke u pastruar nga korrupsioni, do të thoja, sepse gjitha ai ambient i kapur nga interesat vockla private për të shndruar në ambient të shërbimesh me për po them bare, ku diun apo tip restorantesh është vërtet e pa situatë pa pranueshme. Gjithsesi për një cmur zoti Kolçi ndoshta është më komode të kërkoj diçka që nuk e gjen në spital, ta kërkoj në ambientet e spitalit, qoftë edhe për ku t'i gjohën, plasë për dyqane, ato janë fare të shëmtuara, nuk them që duhet të qëndrojnë, por atë për cilën e kanë votuar këtë qeveri, nuk është thjesht heqja e kioskave, mbyllja e tyre, apo ata kërkojnë ilaçe, kërkojnë kioskat atje ku kushte, ku nuk brenda në ambientet e spitalit. Duhen hequr. Sigurisht. Se nuk besoj se në këtë rast lind ndonjë debat lidhur me punësimin e njerëzve. Pra, në një ambient të tillë ku duhet ketë pastërti maksimale, generator të tillë pislëku, duhen hequr. Nga ana tjetër mendoj se aty procesi, po jo vetëm aty, po dhe në ambiente të tjera shëndetësore apo arsimore, duket që ka ardhur deri këtu për shkak të korrupsionit të drejtuesve të niveleve të ndryshme të shëndetësisë apo dhe të vetë këtyre spitaleve. Kë quani gjeste ju? Zoti Kolçi, për shembull, tre vendimet e para të qeverisë, cili nga ato ishte gjest? Jo, flas në publik. Në publik. Në publik ka patur më shumë debat lidhur me gjest, sepse për shkak të kohës së kufizuar, nuk kemi shumë vendime që mund të konsiderohen më të qëndësishme, më substanciale për po them formatin politik dhe qeverisës të kësaj skuadre. Po, le të qëndrojmë pak tek vendimi parë, një nga tre vendimet që qeveria Rama mori fillim pasi u betua tek presidenti, është ajo e spostimit të portretit të presidentit duke zëvendësuar atë me portretin e Ismail Qemalit. Gjalli shumë debate, vetë presidenti e quajti një gjest. Ju si e konsideroni, zoti Kolçi? Për këtë çështje vërtet ka debat, sepse tashmë ka një traditë në Shqipëri, flasë për periudën e pluralizmit, ku prezidenti i Republikës, si portret, ka qënë gjithmonë në zyrat e shtetit. Unë mendoj se është gjetur një zgjidhje cilë është më konsensuale, sepse pavarësisht faktit se si zgjidhë një prezident Republikë, edhe kur zgjidhë konsensualisht në parlament, edhe pse kushtetuta e përcakton si përfaqësues të unitetit të kombit, realisht nuk është se presidentin tan, megjithëse kanë qenë ndryshëm njëri tjetri, nuk është se gëzojnë atë, po them, mbështetjen konsensuale tek e gjithë popullsia apo e gjithë qytetaria.
Kështu që unë mendoj se zgjidhja është shumë e mençur, pra vendosja e portretit Ismail Qemalit është një gjetje shumë konsensuale. Ndofta kjo mund të bëj në një mbledhje jo të parë të qeverisë, por sidoqoftë, duke patur parasysh faktin që prezidenti aktual është zgjedhje e një anshme, dhe nuk është përfaqësuesi i unitetit të kombit, në kuptimin praktik. Zgjedhje e një anshme, po një zgjedhje që është bërë me atë kushtetut të cilin Zoti Rama e ka pranuar. Kushtetuta nuk përcakton që zyrat e shtetit duhet të jetë patjetër portreti presidentit. Jo, flas për zgjedhjen e presidentit. Zgjedhja e presidentit është bërë në bazë kushtetutës, kushtetutë cilën e ka votuar dhe Zoti Rama, deputetët e Partisë Socialiste. Në analizën dhe vlerësimin ton politik, zgjedhja e presidentit ka qenë e një anshme dhe jo në përputhje me kërkesën e atij momenti, sepse dhe faktori ndërkombëtar kërkonte një zgjidhje më konsensuale, u këm ngul në një zgjidhje dhe zgjedhje të një anshme, partijake, dhe a i ka qenë rezultati. Ne kemi parë në vërmëtarin e Zotit Nishani që ka një anshmëri, këtë e ka vërtetuar në disa veprimet të ti, por mendoj që vendosja një portreti, po them, të Ismail Qemalit, apo po them, në i figure tjetër, si që është Skënderbeu në ambjente zyrtare, është shumë konsensuale dhe nuk ka më debat. Po, zgjidhja e Zotit Meta për të mbajtur dy këto portrete, duket si një individualizëm i Zotit Meta, apo thjesht një zgjidhje për të mos pasur konflikte as me presidentin, as me kryeministrin? Ajo është një zgjedhje ti, mendoj se është një zgjedhje e momentit dhe duhet parë dhe ajo pozitivisht. Në kuptimin që duke qenë dhe kryetari i kuvendit, Zoti Meta i duhet pa tjetër që, si thuash, me gjitha palët politike të ketë një komunikim dhe një pozicion, po them, gjithnjë sa më të pranushëm. Nuk po them në çdo rast, sepse kjo do të jetë e pamundur, për shkak se ai është pjesë e një majorance politike dhe pa diskutim do kemi vendime në parlament të cilat me siguri do kontestohen nga opozita. Flasim gjithmonë për një ambient ballkanik, se këtu nuk jemi as në Europë në kuptimin politik akoma dhe institucional dhe as në veriun e saj që është po them edhe më tolerancë e pjesa tjetër. Kështu që unë e quaj një zgjidhje që të paktën krijon një hapësirë komunikimi dhe frymëmarrje edhe me opozitën. Flas gjithmonë për rolin e kryetarit të kuvendit. Do të këtë që se folot edhe ju për vizitat e Zotit Rama, si konsideroni vizitat e ti në Bruxelles, në Kosovë, në SBA vazhdon ende, takimet me faktorën ndërkombëtar? E vërteta është që fillimi i qeverisjes nga Zoti Rama ka qenë super aktiv për atë që është politike jashtme. Sepse janë bërë disa vizita, disa takime, dhe unë mendoj që janë ndofta qëndrime të cilat e kanë kapërcyer pak tradicionalen, kanë parasysh sidomos deklarimet në Kosovë, angazhimet për mbledhje të përbashkëta qeverisë e kështu. Domthonë janë disa qëndrime të cilat në një mënyrë i kanë zhgënjur në thonjza shumë njerëz të cilët kanë menduar se Zoti Rama në politikën e jashtme ka qenë. Po kanë gjallë dhe polemika, Zoti Koçi. Nga opozita. Po, jo vetëm nga opozita, dhe nga analistë të rajonit. Vetë këshilltari Zotit Rama e ka quajtur një lapsus faktin që kryeministri nuk përmendi në kuvend ish presidenti Rugova. Unë këtë çështje, këtë domo debatin pse s'u përmend X apo Y, se është ndonjë gjë që mund të thotë dikush pse s'u përmend, po them edhe Skënderbeu apo dikush tjetër. Domethënë nuk e quaj debat të shëndetshëm. Sigurisht ndofta nisur nga sensibilitetet që në ambientin shqiptar, qoftë Shqipëria apo në Kosovë, ndizën kollaj, mund të ishte treguar ky lloj kujdesi, po mendoj se
formati i qëndrimeve dhe i fjalimeve të Zotit Rama ka qenë i mirë pritur nga të gjithë. Këto janë kështu ankesa më shumë të tipit melankolik se sa të mirëfillta politike. Kështu që nuk ka ndonjë distancë të Zotit Rama dhe në përgjithësi të politikanëve në Shqipëri me partitë politike në Kosovë. Dhe unë mendoj që i gjithë reagimi i atjeshëm duhet jetë nxitur nga një pjesë politikës në Tiranë, sepse praktikisht ne kemi një opozitë e cila për ditë mban qëndrime, si thuash, denoncuese apo rrëzuese për opozitën, për qeverinë. Dakord, kjo është normale që opozita, po them, të kërkojë dhe gjelpërën në kasht, por problemi është se duke qenë se këto janë fillimet, ndofta do të duhej një, po them, një qëndrim edhe pak më qytetar. Unë shikoj sidomos disa qëndrime facebookiste të Zotit Berisha që janë të egzageruara. Jam dakord ku diku mund të ketë vend për ndonjë lloj debati dhe gjithmonë interpretimet opozitare anojnë nga negativja. Por janë vërtet qëndrime të negative dhe në një farë mënyrë ky aktivizëm i Zotit Berisha, qoftë në këto rrjete sociale apo dhe në kontakte të tjera mediatike, duket sikur janë një prapaktheu në raport me deklarimet e tij për dorëheqje nga posti i drejtuesit të Partisë Demokratike. Do pa dashur, megjithëse Zoti Basha gëzon mbështetjen e tij, është krijuar një lloj, po them, rivaliteti në thonjza mes Zotit Basha dhe Zotit Berisha. Gjithsesi, ju duket i shëndetshëm ky lloj debati virtual, Zoti Koçi? Nga njëra anë kryeministri që publikon foto të ambienteve të brendshme të kryeministrisë apo të ministrisë brendshme. Pastaj ish kryeministri detyrohet publikoj dhe ai foto, thotë që situata është kjo, nuk është kjo, domethënë, a është i shëndetshme kjo? A i shërben kjo zgjidhjes të situatës, qoftë papunësisë, qoftë situatës ku ndodhet shëndetësia? A janë këto thjesht humbje kohe, domethënë me u marrë me debate që nuk mendoj se edhe, po them, pjesa që i ka publikuar fotot, qoftë nga qeveria apo dhe e kundërta, pra dhe publikimet e opozitës për ishpamjet e ambienteve në ente të ndryshme, qeverisë apo dhe kështu në shëndetësi apo arsim, lidhen me shanset për punësi. Domethënë, më shumë është një lloj përpjekje si për transparencë në fund fundit. Pavarësisht se kjo hyn tek ato që quhen gjesta akoma, kuptimin që mund mos kenë shumë substancë, por që aty ka transparencë, që ka në fund fundit njerëzit shikojnë atë që se kanë parë asnjëherë, kjo nuk është negative. Pavarësisht se debati politik nuk ka pse përqendrohet këtu. Përqendrimi i debatit në këto çështje nuk është ndonjë mençuri politike. Sepse e vërteta është që debati politik duhet vi pikërisht për këto çështje që ju keni sensibilitet vetë si gazetare, si qytetare, pra për punësimin çfarë do bëhet apo dhe pretendimi i opozitës se çfarë ka bërë apo jo, deri dje për punësimin. Domthonë këto janë debate më të shëndetshme nëse lidhen me reformat në arsim, në shëndetësi, për punësimin, ekonomi e tjera apo dhe në fusha tjera siç është siguria, rendi publik, lufta ndaj krimit dhe korrupsionit. Po gjithsesi nuk i shpëton debati publik edhe këtyre çështjeve. Mos harojmë që debate edhe në botën e qytetëruar politike lindin nga njerëz dhe për, po them, gjeste të vogla deputetësh apo politikanësh në parlament apo dhe për veshjet nga njerëz apo jo. Kështu që publikimi i disa fotove ku në një farë mënyrë të vjen turp kur mendon se vërtet kjo janë ambiente zyrtare, pavarësisht se mund të jenë bodrume apo kodion, domethënë
ato tregojnë një lloj mungese përgjegjshmërie në administrimin e gjërave. Meqense përmendët të rendi dhe sigurinë zoti Koçi, kemi një angazhim ditë e fundit policisë së shtetit për sa i përket gjithë aksionit që zoti Rama me të drejtë ka quajtur një aksion kombëtar për sa i përket ndërtimeve pa leje. A duhet të jetë angazhuar gjë që kanë gjallur edhe reagime nga pushteti lokal tek tuk madje dhe nga të majtët për këtë lloj angazhimi të policisë së shtetit, ndërkohë që vetë pushteti lokal e ka bërë këtë gjë, janë dosjet, vetë zoti Gjika ka deklaruar sot se prej vitesh qëndrojnë disa dosje në zyrat e prokurorisë dhe janë në heshtje. Prokuroria nuk reagon, ndërtimet janë aty ku janë. A ka përplasje pushtetesh? A duhet një koordinim më i madh midis prokurorisë edhe policisë dhe pushtetit lokal në fund të fundit për të arritur qëllimin? Unë mendoj se për këtë çështje koordinim mund të jetë më i lehtë. Dhe besoj se koordinimi midis sidomos gjyqësorit prokurorisë dhe policisë duhet për krimin e organizuar. Në këtë fush ka shumë për të biseduar, për debatuar dhe për të investuar. Ndërsa për këtë çështje mendoj se është shumë e thjeshtë. Dhe përderisa ndërtimi pa leje është një veprim i paligjshëm, atëherë nuk ka pse policia jo ndërtimore të mos jetë pjesë e ndërhyrjes për të rivënë rendin urbanistik në vend. Dhe natyrisht kjo nuk bëhet pa koordinim dhe pa patur qartësi zyrtare lidhur me këtë fenomen. Dhe kuptohet që është pushteti vendor, sidomos, ai që më drejt për drejt ka materialin e domosdoshëm për të kuptuar se çfarë është e ligjshme dhe çfarë është e paligjshme. Kështu që patjetër që duhet koordinim. Mendoj se reagimi i zotit Gjika lidhet me faktin që kjo punë është bërë më parë dhe s'ka patur reagim dhe ai mendon se ky aktivizëm i policisë lidhet ndoshta edhe me faktin që njerëzit që punojnë aty mundet të krijojnë, po them, një biografi pozitive me fillimin e administrimit. Jo, çështja është duke parë që fushës së sigurisë nga qeveria e re. Domethënë, mendoj se këtu ka qenë ndoshta më shumë fokusi i reagimit të tij. Kështu që sepse duket duke krijuar këtë përshtypje, sikur ndërtimet pa leje janë përgjegjësi vetëm e pushtetit vendor, duket sikur s'është reaguar. Zoti Gjika këtë thotë që ne kemi reaguar, kemi dosje, kemi denoncime. Pra, megjithatë unë mendoj se kjo është pozitive që ka filluar ky reagim. Domethënë, nëse ne duam të bëjmë shtet dhe kuptohet që këtu ka shumë gjëra për të bërë, duke filluar që nga, po them, gjëja më e thjeshtë, hedhja e bishtit cigares atje ku duhet. Por investimi në një, po them, në një fushë të tillë siç është rendi urbanistik, mundet të ndikoj shumë në krijimin apo ngjizjen e mentalitetit të respektimit të shtetit. Jo, çështja është për investimin e policisë së shtetit, ndërkohë që situata e rendit dhe sigurisë nuk është se është normalizuar dhe tani efektivat e policisë siç është. Duket që policia tani është udhëzuar që të veprojë edhe në këtë çështje. Në fund fundit ndalja e asaj që ka ndodhur ndër vite me urbanistikën është jetike për të ardhmen e vendit. Siç është jetike çështja e mjedisit, e gjelbërimit, e pyjeve, që unë kam përshëndetur ndalimin e importit plerave. Dhe me njerë kam thënë që kjo duhet shoqëruar me ndalimin e eksportit të lëndës drusore, që shkoni a shtetit. Dhe pse jo me një moratorium që të mos këtë fare prerje pyesh, nuk e di për sa vjetë. Dhe kjo ndovë dhe duhet shtrirë dhe në disa fusha tërë. Sepse praktikisht gjveshja nga pyet, po e lërë Shqiprin në lakuriq ndaj të ardhmes. Dhe e ardhmeja kuptohet, nuk është ka që për disa çështje, po them, të klimës, të burimeve natyrore, ujore, tjere, është me shumë pikë pyetje. Pa mëshirë se për ujrat Shqipëria është një vënd me pasurit jashtëzakonshme, po gjithsesi, mendoj që këtu duhen disa hapa që vërtet mund të duken radikal dhe mund të kenë kosto edhe elektorale, por që duan një patriotizm sakrifikues për t'i ndërmarë. Pra, këto janë reforma të cilat
sigurojnë të ardhmen. Ato mundet të ngjallin shumë debat për të tashmen, për shkak edhe të politikës që përpiqet gjithmonë të gjej hapësira diku për revansh, diku për të abuzuar me, edhe me një perceptim qytetar të caktuar, për të marrë vota në fund të betejës, por mendoj se këto gjëra duhen bërë. Zotë Koçmo, përsa i përket për bërës qeverisë, paktën duke sikur ka pasur reagime nga vetë deputetët e Partisë Socialiste, të cilët kanë deklaruar se nuk kanë pranuar të bëhen pjesë e qeverisë pikërisht prej faktit standard që Zoti Rama ka vendosur për të lënë mandatin e deputetit. Apo ka pasur e pak kënaqësi edhe pse ende në eshtje të mos përfshirjes të atyre që quhen senatorët e Partisë Socialiste në qeverisje. Ndoshta është herët për të thënë nëse Zoti Rama ka bërë zgjedhjen e dur duke zgjedhur këtë ekip qeverisës apo jo, po gjithsesi fakti i lënies jashtë njerëzve me shumë kontribute në Partisë Socialiste. A duhet të marrë si një, normalisht është e drejtë e Zotit Rama, po gjithsesi... Gjithmonë, kur bëhet një qeveri ka të pakënaqur, mendoj se standardi i Zotit Rama duhet të parë pozitivisht. Tjetër gjë se unë, kur është paraqitur ky opcion para zgjedhjeve, kam thënë që kjo është shumë pozitive, sepse një farë mënyre prish marrëdhënien e konfliktit interesit mes parlamentit dhe qeverisë dhe bën parlamentin më kontrollues ndaj ekzekutivit dhe ekzekutivin më përgjegjës ndaj parlamentit, duke patur parasysh që ne jemi një republikë parlamentare. Apo jo? Pavarësisht peshës së ndryshuar nga kushtetuta e 2008-s, që i ka dhënë qeverisë apo kryeministit një dimension më të rëndësishëm. Por, unë edhe atëherë kam thënë që kjo është e udhës të rregullohet me ligjë. Duke, në mungesë të ligjit, kjo është bërë si një, si thuash, një zgjedhje e kryeministit dhe ai me të gjithë njerëzit që ka biseduar dhe që i ka ofruar detyrën e rënd të ministrit, i ka kërkuar paraprakisht këtë angazhim. Kështu i mesa duket njerë, unë nuk e di se sa, po për në njërin kam lexuar në media që i është bërë propozimi dhe nuk ka pranuar për shkak të mosdashjes dhe mungesë vullneti për të hequr dorë nga mandati i deputetit dhe unë këtë quaj prapë shumë pozitive. Për mendimin tim, është më e rëndësishme ti jesh deputet se sa ministër. Sepse je më i lidhur me njerëzit dhe je më përgjegjës ndaj angazhimeve që ke marrë në fushat elektorale. Kështu që e quaj vërtet një qëndrim të përgjegjshëm, sidomos të atyre që ju i quani senator politik në PS. Megjithatë, qeveria nuk bëhet nga senatorët e politikës, janë gjithmonë zgjedhje që lidhen dhe me momentin politik. Shumë, ne kemi, unë kam qenë në qeveri në 98-ës, të pas kryengritjes së PD-s të 14 shtatorit, me zotin Majko, kryeministër, dhe natyrisht aty kishte dhe politikanë që ishin më me eksperiencë, apo dhe me një moshë më të madhe, por përgjithsisht ishin figura të reja. Dhe mendoj se ajo ishte një eksperiencë që, si thuash, soli në politik individ apo personalitete që sot mund të quhen me përvojë apo siç i quhen ju senator. Pra nuk është si thuash patjetër e domosdoshme që ministri të jetë figurë senatore. Por ministri natyrisht duhet të jetë njëri me prijeshmëri të provuar, i zoti, administrator i aftë, kurajoz në vendimarrje dhe me një ndjenjë personaliteti, si thuash, s'po them të pavarur, por të ketë forcën dhe fuqinë e iniciativës. Sepse nëse i duhet vazhdimisht, po them të pyes, atëherë s'është ministër. Kuptohet që ministri nuk bëhet ditën e parë, duhet të kaloj një periudhë të caktuar, qeverisje, si thuash që të marrësh formatin e plot,
Por mendoj që kjo përbërje HPR nuk mund të quhet e debatueshme. Domethënë, janë njerëz që kanë iniciativë, duket se kërkojnë të veprojnë. Ne do të na duhet kaloj disa kohë që pastaj të bëjmë një lloj bilanci, po të them, të themi që në këtë fushë po ecim më shpejt, diku tjetër më ngadal, X ministër apo ministre ka forcë iniciative dhe ka ndërmarr veprim apo vendime kurajoze apo ndonjë tjetër është më timid apo më ndrojtur. Kështu që jashtë debatit të zakonshëm që ka gjithmonë apo pak naisive që lindin nga formimi i çdo qeverie, mendoj se në këtë moment sidomos forcat politike të koalicionit qeverisës duhet vetëm të mbështesin, sepse s'ka asnjë lloj arsye për të mbajtur pozicion ndryshe. Edhe pse jashtë parlamentit një nga këto forca politike të këtij koalicioni jeni dhe ju zoti Koçi. Ku jeni me respektimin e marrëveshjes të cilën në fakt respektim që do ta bëj Partia Socialiste. Flitet të paktën që në mbledhjen e parë të qeverisë zoti Rama do të bëjë dhe emërimin e zëvendës ministrave, posteve tjera drejtuese. Për të qëndruar asaj marrëveshje që kanë shkruar me ju. Keni pasur kontakte me koordinatorin që ka përcaktuar Partia Socialiste për këtë çështje? Përveç një kontakti fillestar, nuk është se kemi pas në një kontakt të ri. Dhe unë mendoj, dhe kam thënë disa herë që është shumë e rëndësishme që të kemi një përcaktim të skemës se si do përfshihen aleatët në bashkëqeverisje. Unë nuk e quaj bashkëqeverisjen dhe marrëveshjen thjesht ndarje lokmash të pushtetit, por përcaktim përgjegjësisht. Dhe prandaj, mendoj se skema duhet varet jo vetëm nga rezultati elektoral, por përgjithsisht nga kontributin në vite i forcave politike dhe nga emrat përfaqësues të personaliteteve që drejtojnë apo bashkëdrejtojnë forcat politike. Sigurisht u bëhet fjalë për detyrat dhe pozitat politike në strukturën shtetërore të qeverisjes dhe jo për vendet tjera ku çdo punësim apo largim i nështrohet ligjit të statusit të nëpunësit civil. Kështu që ne presim që dhe kjo çështje të zgjidhet, pra, por kuptohet që gjërat nuk bëhen që ditën e parë, dhe jemi normalisht në fazën kur edhe këto çështje duhet zgjidhen. Por nuk është ky problemi kryesor. Në fund fundit, ajo që është bashkëqeverisje, duhet të kuptohet si një mekanizm i cili shtrydh dhe përfiton vlerat më të mira përfaqësuese të gjithë koalicionit. Natyrisht ka dhe koncepte negative që janë me profil antishtetror, që mendojnë se kjo është një çështje për të marrë vende pune. Bile me idenë që një parti e vogël po të marrë ca vende pune dhe forcohet shumë partia, që ky do të ishte një abuzivizëm dhe një përsëritje e skemës me cilën funksionoi qeveria Berisha dhe do të ishte një i rrezikshëm për përpjekjen dhe pretendimin, angazhimin ton për të bërë shtetin. Shteti nuk bëhet duke ndarë atë në parcela partijake. Kështu që me këtë mentalitet ne duhet të ecim përpara. Dhe me qetësi të shikojmë se ku mundet që secili përfaqësues apo disa përfaqësues të partive politike të marrin përsipër përgjegjësi. Zoti Koçi, faleminderit shumë që ishit sot në studion e Channel One. Faleminderit juve për ftesën. Të nderuar teleshikues, ishim me kryetarin e PSV 91, zotin Petro Koçi, nga unat në mirë do të shihemi sërish nesër.